Dy fjalë se nuk dua që të keq interpretohet vizita ime sot këtu. Kam marrë pjesë në këtë ngushëllim edhe një herë për t'i shprehur me shumë hidhrim nga shpirti ngushëllimin dhe mia për humbjen tragjike të fëmijës. Kam marrë dhe si prind, si qytetar dhe falenderoj familjen Avdia, e cila i mirëpriti ngushëllimet e mia, dhe që përveç se çfarë ka ndodhur dhe përgjësive, i mirëkuptoj dhe i falenderoj që ngjyrimet caktuara i kanë lënë me njanë dhe janë duke vuajtur të gjithë atë që ndodhi. Ju falenderoj. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.